Lagje numër 8, ndonëse është një prej zonave të Durrësit të vjetër, e cila është populluar pas viteve 50 të shekullit të kaluar, mbetet përsëri në qendër të harresës nga ana e bashkisë. Investime serioze këtu nuk ka patur kur, dhe për fatë keq, banorët vjojnë të jenë të pa integruar në jetën e qytetit dhe në lagjen e tyre të vjetër. Banorët janë të jetë zhgënjur, ata kërkojnë që taksat e tyre të shndërrohen në investime, për t'i bërë këtë rrugë të kalueshme si në dimër, ashtu edhe në verë. Për mbytet kjo në dimër? Parit gjithë, hu, si bëhet aty. Keq, shumë keq. Me bicikleta e cisem nga Shkodra dhe e cisem dhe për Kodra. Banorët e kësaj zone, sa që gënyur janë nga munges e investimeve në infrastrukturë? Janë gjitha ne, bëja, shikoj. E shikoj vetë fakti, nuk është. Rruga për mbytet në dimër? Nuk kalon dot, are, nuk kalon dot. Haq për mbytet. Ja, uj nuk kalon për në shkakimet që janë bërë pusetat. Po në verë, cilë është problemi? Pluri, pisliku. Shumë e dobët, shumë e keqe, ja si që shikon vetë, më keqë mos ka gutë shko si vea. A që keqe është, si se ke ide. Sidomos kjo li që është e lagjës 8 këtu, është shumë e dobët, shumë e keqe. E bën para disa ditëve, nuk ka shumë kohë që është riparu kjo pjesë rrugë këtu, aq me cilësi të dobët është bërë, sa që shikoje si është bërë. Gropa gjithë. Jashtë zakonisht e keqë. Pra nuk ka investime serioze në këtë zonë? Nuk ka investime serioze edhe investime të cilat janë bërë të dobëta, me cilësi të dobët. Me cilësi jashtë zakonisht të dobët dhe ato që janë bërë para shumë disa ditëve. Para disa ditëve janë bërë këtë. Nuk kanë shumë kohë që janë bërë këtë loj investime shtu. Janë shumë të dobëta, shumë të këqia, me cilësi jashtë parametrave që kërkon kjo rrugë. Duke ditur se bëhet fjalë për një lagje të vjetër, tradicionale të Durrësit, a mendoni se është lënë pas dore pikërisht një pjesë e historisë të qytetit? Po, lagja 8 ka qenë një lagje shumë me cilësi përpara para shumë vitesh. Ka qenë një cilësi jashtëzakonisht të mirë. Sot cilësia e rrugëve bëhet për përfitimet e atyre që i bëjnë, edhe kështu që ajo nuk rezulton tjetë në standarte. Përmbytje dhe pluri janë diçka e zakonshme? Përmbytja këtu është jashtëzakonisht e madhe. Grumbullohen ujrat që nga kodrat lartë, dhe bushet kjo këtu, nuk, as me qizme si kalon dot, me qizme nuk i kalon dot. Kjo është rruga e mundimeve të mëdha, që të çonë tek qezma e Ferrës dhe si rrjedhoi deri tek plazhi tradicional i Curilave, ku mund të shkohet vetëm në këmbë. Rruga është thuajse e pakalueshme, plot pluhur dhe plot gropa, pavarësisht se jemi në kulmin e temperaturave të nxehta, pellgjet, dëshmi e përmbytjeve të pak javëve më parë nuk janë tharë akoma. E vetmja gjë e mirë e këtyre pellgjeve është mundësia që ato japin këtij harabeli për t'u freskuar. Teksa për banorët, këto pellgje janë bërë një tmerr pa fund, për këtë trumcak të trembur, ato janë, si të thuash, një lloj vaske luksoze në mes të shkretëtirës që mban emrin lagje numër 8.